Tashmë e dim se kriza klimatike është një prej sfidave më të rrezikshme që po na kanoset. Në episodin e parë të serisë sonë për krizën klimatike, shpjeguam se çysh rritja e gazrave serë në atmosferë ka krijuar një batanie të dytë rreth tokës. Kjo batanie nuk lejon që nxehtësia e tepërt të kthehet në hapësirë. Kështu, temperatura në sipërfaqe të tokës po rritet shpejt. Në episodin e dytë, shpjeguam se si revolucioni industrial rriti emetimin e gazrave serë, se si mënyra jone e jetesës po ndikon në ngrohje globale e se cilat vende e bartin përgjegjësinë më të madhe. E në këtë episod, do të flasim se çush po ndikon kriza klimatike në ujërat kaltër dhe se si vendet të tëra po rrezikohen nga ngritja e nivelit të oqeaneve. Oqeanet dhe pyjet janë mushkrit e planetit Tokë. Oqeanet vetë thithin rreth 30% të dioksid karbonit dhe 90% të gjithë nxehtësisë së ngujuar në atmosferë. Pa to, temperatura në sipërfaqe toksore do të ishte 2 fishi i asaj që është sot. Por, tash rritja e shpejtë e temperaturave për shkak të përqendrimit të pashembull të gazrave serë në atmosferë, po i bën oqeanet më pak të shëndetshme për vete e edhe për ekosistemin toksor në tansi. Ndryshimi klimatik po e transformon biodiversitetin detor, po e ndryshon përbërjen kimike të oqeaneve, po i rrit nivelet e ujrave dhe po nxit mot ekstrem. Ta shpjegojmë më hollësisht. Oqeanet ndërveprojnë vazhdimisht me atmosferën. Ato thithin dioksid karbonin nga atmosfera. Ky karbon zbërthehet kur bie në kontakt me ujin. Një pjesë e dioksid karbonit, përmes procesit të fotosintezës nga fotoplanktonet, kthehet në oksigjen, pra në ajrin që e thithim. Pjesa tjetër mbetet në oqean. Por, që prej revolucionit industrial, si pasojë aktiviteteve të njerëzve, në atmosferë ka shumë më shumë dioksid karbon dhe oqeanet absorbojnë më shumë se sa që mund ta kthejnë në oksigjen. Andaj, shumica e dioksid karbonit zbërthehet në një lloj gazi që i acidifikon ujrat, duke dëmtuar jetesën e popullsisë ujore. Acidifikimi i ujrave, disa krijesave ujore si për shembull guaskave dhe koraleve, u pamundson t'i marrin mineralet e duhura për ta ndërtuar skeletin e tyre. Në ujra tash ka më pak hapësira me oksigjen për gjallësat ujore. Andaj, për të mbijetuar, ato ikin nëpër hapësira ku ka më shumë oksigjen, pra ku ujrat janë më pak të ngrohta, duke krijuar përqendrim nëpër vende të caktuara dhe kështu duke dëmtuar ekonomitë lokale që varen nga këto gjallësa. Nga absorbimi më i lartë i nxehtësisë, që nga viti 1980, ngrohja e oqeaneve është shpejtuar për 8 herë në krahasim me dekadat e kaluara. Kur uji është më i nxehtë, ai zgjerohet, duke rritur kështu nivelin e ujrave. Niveli mesatar global i detit është rritur rreth 21 deri 24 cm që nga viti 1880, me rreth 1/3 e tij në vetëm 25 vitet e fundit. Çdo vit, nivelet e ujit rriten për 3.2 mm. Përveç nga zgjerimit termik, rritja e nivelit të ujit shkaktohet edhe nga uji që vjen nga shkrirja e akullnajave dhe shtresave të akullit. Akullnajat në Antarktidë dhe Grenland po shkrihen disa herë më shpejt se nga që ishte parashikuar nga raportet shkencore. Ndërkohë, temperaturat më të larta të ujrave ndikojnë në modelet e motit dhe shvendosin rreshjet, duke bërë që disa rajonet përjetojnë stuhi të forta shiu dhe përmbytje dhe disa të kenë thatësira të përkecuara dhe rreziqe nga zjarret. Me rritjen e nivelit të ujrave do të rriten përmbysjet dhe vërshimet, gjë që do të çojë në zhvendosje të popullsive të tëra që jetojnë përgjatë brigjeve bregdetare. Parashihet se deri në vitin 2050, 1.5 miliard njerëz do të migrojnë në vende a kontinente tjera për shkak të krizës klimatike. Në mjediset urbane përgjatë vijave bregdetare në mbar botën, rritja e deteve kërcënon infrastrukturën e nevojshme për punët lokale dhe industritë rajonale. Lista e infrastrukturës dhe shërbimeve që janë në rrezik nga rritja e nivelit të detit është praktikisht e pafundme. Në rrezik janë rrugët, urat, metrot, furnizimet me ujë, puset e naftës dhe gazit, termocentralet e impjantet e trajtimit të ujrave të zeza. E në rrezik
është edhe uji i pijshëm. Përderisa arritet niveli i ujrave të deteve, uji i kripur ndodh gjithashtu akuiferët e ujrave të ëmbla. Shumë prej cilëve mbështesin furnizimet me ujë të pijshëm dhe bujqësor dhe vetë ekosistemet natyrore. Gjatë 30 viteve të ardhshme, niveli i ujrave do të rritet më shumë se sa gjatë krejt shekullit të kaluar. Raporti special i fundit nga paneli ndërqeveritar për ndryshimet klimatike thotë se mund të presim që oqeanet të rriten midis 26 deri në 77 cm deri në vitin 2100, me temperatura që do të ngrohen mbi 1.5 gradë Celsius. Kjo do të thotë se afërsisht 11% e popullsisë së botës, rreth 900 milion njerëz që jetojnë përgjatë vijave bregdetare, janë në rrezik nga përmbysjet, vërshimet dhe stuhit. Shumica nga ato nuk e kanë infrastrukturën e duhur për t'u ballafaquar me këto ndryshime. Në episodin e radhës të kësaj serie, do të flasim se si pyjet mund të ndikojnë në uljen e dioksid karbonit në atmosferë dhe se si humbja e tyre në fakt po e bën të kundërtën.